Këtë herë na ka pshtu ai njeri jonë që e kum pas angazhu me vra Beqirin. E po, për qata na gjithmonë duhet me pas në shërbim poshteni Albanca. Mare, si me të pas po, në dikon ty. Nashta edhe më ke po. Po ka njëherë, ma mirë është mos me ngjujt njerëzit. Po qata kanë thonë se gjithmonë mas një melaqe mshefet një dreq. Tash do të me marrë vesh tonë se kush është Beqiri. Prom natën vonë nuk më zeki gjumi. E dole u silla nëpër oborr. E kur u afrova nga cakokut, anej mas shpijës, po i ni do hopa edhe do njerëz që folshin me zo të vogël. Atëherë po të kallzoj. Punën që ma ke ngarku, e kom kry. A të ka po dikush? Jo kërkush. Edhe tjetra, dije mirë se dikush mundet edhe me ta shit çikën. Qysh? Mos u nalni kurrë, as ti, as mjeshtri. Se ata që vijnë mas neve, duhet me ditë çka ka vujt ky popull për liri. Edhe qëto baniva, me ja pre njerit veshin. More, ai Beqiri nuk i ka pas vesht e mdhej. Amo, ja paskan rrëmcollë edhe pak. Hej, beq, beq. E di që ty si motër nuk vjen mirë me t'i thonë këto fjalë për vëllanë tënd. Veç nuk mujta m'u duru pa fol. Sadri, para se me ec, po të them diçka, se me ty flas shlirë. Dy vetë janë që kur s'ju dihen fërkemt, e izën tash se po të shohna. Xhafer! O, Xhafer! Po ata po dojnë mua me më qitë keq në sy të popullit. Me thonë, e preu mikun në besë. E për mu, ma e rëndë është kjo, se dika. Do të më mësu edhe do punë të shpisë. Nuk rrnon baba 100 vjet, o bir. Vallahi bab, kur do që des, kena me ta bo një varrim të madh. Edhe ka me ta mojt një të pome, që ka mu mojt men tonë. Dalim bre, veç mali me mal nuk bashkohet, se zemrat po. Qysh të lëshun kaq kollaj kaqat? Besa, jo bash kollaj. Qyre, sa më ka kushtu pabesia jote, Xhafer? Po more dim, a mund me ko gjallë djali i bacit Fik. Po, edhe në kohë që është, që ta marrë menja, ku mundet me? Këto kohët e fundit, kom ni që është një farë ushtari atje te stanica me emrin Niko. Kush tha? Mali më kallzoi. Duhet mi thonë Mehmetit, me këqyrë me fillu sa ma shpejt. Nafaka e re e bën me harru sevdanë e vjetër. Vesht. Duhet mi rujt se vallahi t'i presin hollko. Qa ki o Faik? Qa po kqyr, mos mu ka kap naj mizë në klis? Ja, ja, kurgjo. Veç kqyra i ki dy vesht. Ngo Lume. Edhe unë du me të nimu me gjetë Nikon. Ju shpejt keni me u bo bashkë. E moj nanë, me ditë sa shumë du. Bile baci Xhafer ka thonë, xheneti është te komt e nanës. Për qata unë ngoj ty, se du me fitu xhenetin. Që baci me vetë. Po do të me ru historinë tonë me tona mënyra. Kom kujtu që po nalën me qikaq. E tash e mas, E di edhe unë çka bëj. Nuk kanë me dasht ma as familja e vet. E le mo populli kur të marrin vesh se ata dy janë bashkëpunëtorë t'dërzhavës tonë. Se unë e di fort mirë ça menon ti për mu. Nuk kom nevojë me menu kurgjo. I kom marrë vesh krejt. Të kom ni ça ke fol me Ratkën në kancellari. Du me ta kujtu ça ka thonë Nikolla Pashiqi për shqiptarët. Se po m'duket paske harru krejt. Shumica e shqiptarëve shiten lirë, e disa pak ma shtrejt. E ata që nuk shiten, vrani. Jo me dorën tuj, po paguni shqiptarë m'i vra. Aty ku nuk kryn punë fjala, kryn punë gishti. Hala synin punon me shtinë thumb. Nëse don me gjetë babën, e m'u taku me të, ti ki me kry një punë për mu. Nuk di sa muj me kry atë punë, gospodin. Le ta marrin vesh krejt, se nerin tem, oborrin tem e kombin tem e kom ma të shajt se vet jetën tem. Ti shqiptar, ky shqiptar, mjerë toka që man kësi shqiptarsh. Qysh? Që kjo është stani që kena me nejtë aty. Po shkojmë kqyrim çka ka mrena. Po, hajde shkojmë.